Mediat e huaja kanë publikuar një artikull lidhur me situatën politike në Shqipëri. Në shkrim thuhet se nëse do të vijojë të mos garantohet funksionimi i shtetit të së drejtës, do të përballemi me një tjetër situatë ngjashme me atë të viteve 90. L'Osservatore Romano, Gazeta Zyrtare e Vatikanit, ka kushtuar një tjetër artikull situatës politike në Shqipëri, ndërsa përshkruhet gjithçka ndodh ditët e fundit. Gazeta thotë se deri më tani, pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve, palët nuk kanë gjetur rrugën e dialogut, ndërsa rreziku për një tjetër 97 është i madh. Primuajsh në Shqipëri situata politike vijon të jetë tensionuar dhe zjarri ndizet her pas here. Përplasja mes qeverisë dhe opozitës është radikale dhe nuk kursen as sheshet. Kriza ekonomike bën që kafshimet të ndihen në një vend me një histori të razuar. Përveç saj, kriza sociale dhe morale mban litar Shqipërinë, vendin ku grupet rivale politike nuk e njohin legitimitetin e njëri tjetrit dhe ku dyshimi një lidhje midis interesave të paligjshme dhe pushtetit është shumë i fortë tek popullsia, e cila ndërkohë ndjen gjithnjë më shumë varfërinë. Javët e fundit, opozita e përfaqësuar nga lideri liberal Lulzim Basha dhe Partia Demokratike e Shqipërisë ka kundërshtuar fuqishëm qeverinë. Megjithatë, braktisja e parlamentit u kritikua nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Qeveria përfaqësohet nga kryeministri socialiste Idi Rama. Partitë e opozitës dhe protestuesit kërkojnë ndërheqjen e tij dhe thirrje për zgjedhje të parakoshme. Akuzat kundër qeverisë së Ramës e lidhen me afërsinë e tij me organizatat kriminale dhe biznesmenët. Një skandal u shënua verën e kaluar kur u zbuluan që qeveria lejoi devijimin e projektit të lumit të Tiranës për të lejuar një oligark kontravers të ndërtonte një kompleks rezidencial luksoz, që nga vjeshta e kaluar ka pasur disa demonstrata ku janë sulmuar ndërtesat e qeverisë. Protesta e ditëve të fundit fokusohet tek akuzat ndaj qeverisë për manipulimin e zgjedhjeve, shtohet dhe faktin se partitë në pushtet është sipas akuzave ndikuar fuqishëm nga trafikantët që e bën Shqipërinë një bazë solide për trafikun e drogës në Europë. Arsyeja themelore për protestat deklaroi ish kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, ish presidenti dhe kryeministër për 13 vjet, është shkelja masive e rregullave zgjedhore të denoncuara nga Bashkësia Ndërkombëtare në raportin e OSBE-s, për të cilat në 20% të rasteve u ble vota. Janë shfaqur përgjime nga cilat rezulton se grupet kriminale në rrethe rezultojnë të kenë bler vota dhe të kenë imponuar rezultatet të caktuara në zgjedhje. Në disa rrethe kishte më shumë se sa votues, po në fund vëzhguesit certifikuan blefshmërinë e zgjedhjeve. Për momentin gjetja e një rrugdalje duket shumë e komplikuar. Nga ana e tij, kryeministri Rama foli për gatishmëri për dialog, por përjashtoi kategorikisht mundësinë ndërprerjes së një mandati legjitim. Ndërkohë, në këtë klim të opozitës frontale, zgjedhjet lokale janë planifikuar për në qershor, të cilët mund të kenë një efekt tjetër detonues. Për më tepër, në qershor pritet dhe përgjigja nëse vendi do pranohet apo jo në Bashkimin Evropian. Shqetësimi është edhe më i madh përballë një krize të ngjashme me vitin 1997, kur vendi ra në kaos dhe anarki. Tani, kohët kanë ndryshuar, por kontradiktat mes palëve politike janë shumë të mëdha. Nëse udhëheqësit politik, ndoshta të mbështetur nga institucionet ndërkombëtare, nuk arrin të gjejnë një mënyrë për të hapur një dialog serioz dhe konstruktiv, situata mund të shohë një përkëjsim të shpejtë.